Pas një fitoreje të rëndësishme si ajo 5-0 me Kuksin, tek Partizani ka ndryshuar krejtësisht atmosfera. Futbolistët duket se kanë fituar vetëbesim se këtë sezon edhe mund të arrijnë Kupat e Evropës. Erdhi në një moment mjaft të mirë përpara ndeshjes derbi dhe besoj se do të luftojmë për t'i rikthyer Partizanit fitore në këtë derbi të ardhshëm. Derbi ose jo, Partizanit i duhen pikët. Deri në këtë moment nuk kemi bërë asgjë, por do të kërkojmë rezultatet dhe objektivat e klubit që të arrijmë në tre vendet e para të renditjes. E dim se Tirana është shumë përpara me pikë, por do të luftojmë për më të mirën e Partizanit. Përballja e tretë e sezonit mes Partizanit dhe Tiranës ka vetëm 2 ditë kohë për të përgatitur, por për Junior do të jetë një ndeshje e veçantë. Besimi në këtë moment në ekip është komplet ndryshe, po luaj mirë dhe besoj se do të jetë një histori ndryshe ky derbi. Në kampin Bardhë Blu edhe seanca stërvitore po mbahen larg vëmendjes së medias. Për skuadrën e Urgjes Shejt, rëndësia e fitores në këtë ndeshje do të jetë më e madhe pasi vihet në lojë vendi i parë i renditjes.